Povlecite se si të imate naredba në jave në binitel. Pasi e dha policis urdhër që të largohen dhe të mos i pengojnë punimet për vendosjen e sistemit ujësjellës në Siniçan të Bogovinës dhe pasi policia nuk e zbatoi fjalën e saj, prokuroria Leila Kadriu komunikoi në telefon me kryeministrin Oliver Spasovski, e i cili sipas Kadriut i ka quajtur banorët dhe prokurorën kriminal. Kryeministri nuk dha asnjë arsye tim pse nuk e tërheq policinë, po mu drejtu se ne këtu jena kriminal. 5.000 banorë që protestojnë këtu, kone pandemis, kur të gjithë bota në ban maska, kur të gjithë bota i lanë dorët ka 50 herë në ditë, kryeministri na thiri kriminal. Edhe banorë që protestojnë këtu, edhe mu. Juve ju tha kriminal? Po, se imbroj ka mune si prokuror kriminalet. Kryeministri Oliver Spasovski hedh poshtë pohimet e prokurores. Për televizion 21 i pohon se në telefoni është lajmëruar vetë prokuroria, nërsa i ka thënë se nuk ka nevoj të lajmërohet të kryeministri dhe se ka kërë prokuror me të cilin duhet të flasë. Edinstveno shto za mene e vazhdo da se postapuva po zakon, da se postapuva според ustav, da ne se dozvoli da imame anarhije i postapuvanje von zakonskite propis. Da li nekade go potrebivte zborot kriminal, kriminalci? Бидејќи ово е зборот што најмногу наведе. Јас не знам што кажало и како кажал обвинителот, личноста која што ја посочувате. Не сум слушнал јас, нели, изјава во која што тоа. Јас уште еднаш кажам дека демантирам и отфалам со индигнација вакви изјави. Тоа, ако така се издешени во јавноста, тоа е клевета. Spasovski thot si imbështet banorët e Siniçanit në zgjidhje në problemit të tyre, dërsa shton se kjo zgjidhje do të vi në kuadrë të kornizave ligjore me dokumentacionin e nevojshëm, projekt dhe leje ndërtimi nga anë e komunës. Qeveria është e gatshme të ndimoj në gjithçka që është në interesin qytetar, thot Spasovski.